që ja? Ej, dashnia jame, s'ku mua me ta vërtetu ty. Po si e çfarë dashnie? Po si e çfarë dashnie? E provova javën e parë me Azemin, me bo xheloze Albin. E provova me Azemin. Si shkoi? Sa mirë pas na bo, ani mirë pas na bo. A po do më diç këto? Po sot prajm apo? Ja. Besoj që jo. A po do më diç këto? Nu, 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 plus turtën s'kina me bo për neve, po turtën ka me zaqin tabelin që tonë. Bëllë, më s'fajt. A, ma, a që shuat, e zve që pikë, se bëllë kështu këtë jush. A, si të mlajt. A, në pas. Ti më mura. Këtë me ti kjo. A, përshë që s'kan kur farë argumente. Ja, përshë. Sa janë argumentet? Qëllat janë? Qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Vesh kanë zonë, qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Qëllat argumentet? Vesh kanë zonë, qëllat argumentet? Për ty, për ty, që është argumente? Hajtë vesh kalzëm. Argumente është do se kalzëm që është argumente. Ka demaskojnë e këftyren me sanë të vërë. Ka demaskojnë? Ka demaskojnë këftyren. Kjo është aja mekne. Kjo është din tjetër sanë bebe, si me shku me putë në moshkull. Po, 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 po. Jo, ato e bën shoqja ju, jo, ne. E kjo është shoqja. Da dia që s'kan putë kërkim të tonë, një putë tonë një në gjotë veç putësh, veç putësh, veç putësh. Nga si nga putë asë hirë gjotë këtyre tre mujve, ti ki hita shi muje dhe ki putë, je putë zbilë. O sa putë, kujdes një fjallë, putë, edhe për ku janë dy gjotë ndryshme, për të si argumente zdi ku mu ka. Ka pu më argumente, shoqe, ka pu më argumente, ka pu më argumente, ash shpreje, se shoqe s'kam as ty, si kërka. E qyri vjetë, në jam regu. Unë s'kam bërë si qënë në mishku, ti ki bërë, ti ki bërë, kështë që më s'falë, ku ki bërë për vidi. Më s'falë, s'ko gjo, s'ko gjo, unë s'kam pas për asë njenit, për një s'kam pas lidi më asë njenit. Epizodat e njëjtë a personat e ndryshme. Po s'ka me bërë që kam qef mu marrë me mu? Qa me bërë qef që kam qef mu marrë me mu? Qa me bërë kur kam qef mu marrë me mu? Qa me bërë kur kam qef mu marrë me mu? Djem, kur kam shprej për qef për mu, qa me bërë? Qa me bërë? Qa me bërë? Po unë e kam vëmendjen, s'kam qa bëj, shoqe. E kam vëmendjen, e kam vëmendjen, kam e bërë dirin fund, dirin fund du me bërti. Po, dirin fund du me bërti. Jo, du me bërti, du me bërti. Nuk jam, i kja jam unë, jam vetja, gjithë mund. Jam t'ju dhanë argumente me fakte, asë jam t'ju qa, asë jam t'ju do fendu. Për ti pas i me thonë mu që unë e putë, se nuk jam putë me kërken këto. Ti e putë, nuk jam putë me kërken. Su ma stu i pru, pa unë e s'kam dosh kërken alo, kur du ka me posë edhe unë diken. Ska loja jem me palidin, ka shprej njerësit për qimë për mund, s'ka putë kërken këto. Po, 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 me shku me to e me to, me to.